Propos përgjithsisht që keni në galerinë e arteve në Feriza, ju punoni edhe personalisht si artist. Na tregoni pak kur e keni fillu, kur i keni përfundu studimet dhe çka po punoni tani. Po, unë me artin profesional kam fillu rreth 18 vite më parë, ku jam regjistru në fakultetin e arte në vitin 1998. Fakultetin 4 vjeqar kam bërru në vitin 2004 dhe në 2008 kam bërru magistraturën për piktur. Prej kësoj periudhës 18 vjeqar unë kam kriju një survej pra shartisike. Nuk jam dollë vetëm se kam bërru për piktur dhe t'jem ekskluzivisht piktur, po unë artin tim përdurin gjithë shka që hinë funksion të artin tim. Përveç pikturës, vizatimit, instalacionët, performancat, gjitha llojet e arte, grafika, dizajni, fotografi artistike, video, edhe shumë çka tjetër që hinë në funksion të konceptit tim artistik, dhe thot e përdore. Dhe nuk jam i fokusum në vetëm njërën disiplin të arte. Dhe gjatë kësoj periudhë kam kriju vërtet nuk jam dollur asnjëherë, pavarësisht punës që unë e kryj në galeri, dhe këtu shihet që kam një numër të madh të vepra të realizuara dhe në për shumë galeri të ndryshme, restorane dhe vende të tjera. Apo të merr ku shumë prej përgjegjësive tjera personale një çeki, këtu punime, detyra në galeri? Gjithsesi, detyrat në galeri më kanë ngecë pak në procesin krijues si artist, për shkak të kohës gjatjes, humbje energjisë dhe aktivitetet tjera, po prapë se prapë nuk jam dollë dhe vazhdimisht kam kriju. Edhe galeria një farforme përveç unë punim pengon, po një farforme edhe unë dimon, sepse aty rrime artist, shobve pra artistike, frimzohem edhe krivi krijoj në laboratorin tim krijus që quen ateli. Apo sinonim e mbajt një ekspozitë, se po shohim shumë punimet bukra, cilat ndoshta ende nuk janë publiku? Disa për tyre janë të publikura, unë gjatë kësoj periudhës, unë kam marrë pjesë në shumë ekspozita kolektive në Kosovë dhe ndërkombëtare, po ashtu kam pasur edhe dy ekspozita individuale, dyat në Galerinë e Artëve Ferizaj 2004 dhe 2005, po jam praktikë përgatitës një ngjarje artistike, nuk tham ekspozit, po më shumë se ekspozit, do të jenë shumë ekspozita mbrëmja një ngjarje artistike ku do të prezantohen gjitha të thotë krimtaria ime artistike si në formë retrospektive.